Jemi rikthyer në studio, si mund të promovojmë modele pozitive brenda shtresave të përjashtuara nga shoqëria. Në fokus të kësaj bisede do të jenë pakicat kombëtare dhe përfshirja e tyre në shoqërinë shqiptare. Kemi të ftuar një ekspert të njohur në këtë fushë, Erjon Xhaibra, i cili ka një përvojë të gjatë dhe të vlefshme në punën me çështjet e pakicave kombëtare. Në këtë intervistë ne do të diskutojmë për sfida që hasin pakicat kombëtare, rëndësinë e përfshirjes sociale dhe si mund të ndërtojmë një shoqëri më të drejtë dhe më gjithpërfshirëse. Të falenderoj që je këtu mbrëmje me ne, Erjon. Shumë faleminderit dhe kënaqësi të jem prezant këtu me ju. Faleminderit. E nisi me një pyetje të thjeshtë në dukje, por mjaft të rëndësishme, si do t'i përkufizoni pakicat kombëtare në Shqipëri, cilat janë grupet e rëndësishme që konsiderohen të tilla? Shteti përkatësisht pakicat kombëtare i përkufizon sipas ligjit 97/2016/2017. Pakicat kombëtare janë shtetas shqiptar me karakteristika të dallueshme nga pjesa tjetër e shoqërisë. Pra kanë traditat e tyre, kulturën e tyre dhe gjën më të rëndësishme gjuhën e tyre. Pra, sipas këtij përkufizimi, këta janë njerëzit që bëhen pjesë e pakicave kombëtare. Dhe shteti shqiptar aktualisht një 9 pakica kombëtare, të cilët janë grekët, serbët, malazezët, maqedonasit, bullgarët, bosnjakët, vlehët, romët dhe egjiptianët. Këto janë 9 pakica që shteti shqiptar aktualisht i njeh si pjesë të vetit. Po. Pse zgjodhe pikërisht fushë studimi? Personalisht i përket një pakice në Shqipëri dhe a je ndjerë i diskriminuar? Faktikisht nuk është se e kam zgjedhur vetë. Unë pasi mbarova gjimnazin, dega në të cilët në ato vite mu më doli për të studiuar ka qenë menaxhim biznesi, por një vit më pas më zhdën mundësia për të pasur bursë në një universitet privat, gjë që e parë si mundësi dhe thash, ok, ndoshta që plani Zotit për të devijuar, për themi, nga biznesi drejt shkencave sociale, dhe mënyrë se si vepron Zoti për ne në atë kohë ishin mbështetshme, por sot e kuptoj edhe më mirë pse. Në qoftë se do i quaja veten diskriminuar në mënyrë të drejtë për drejtë, jo. Nuk ka pasur momente të tilla në jetën time, por në mënyrë indirekte po. Unë veti përkas një pakicë kombëtare, e cila është pakica kombëtare Rome, dhe ashtu siç po thoja, që thash në mënyrë të drejtë për drejtë, jo, por në mënyrë indirekte vazhdimisht. Si në mënyrë indirekte vazhdimisht, për shembull? Ne jetojmë në një shoqëri kryesisht që njihet për indiferentizmin e vet. Pra nëse ne nuk prekemi drejt për drejt, gjërat janë okay. Nëse situata vjen pak më e prekur, atëherë situata dhe më shumë agrevon. Në mënyrë indirekte jam prekur më së shumti kur përmenden emrat të termave pejorative, po themi, vërdall, dhe kur i drejtohen një pjesë e tjerë të shoqërisë, jo mua drejt për drejt. Po, kush mendon se janë disa nga sfidat që hasin pakicat kombëtare në Shqipëri? Sfida ka të shumta. Nëse ne do flasim për të 9 pakicat kombëtare në Shqipëri, sfidat klasifikohen në mënyra të ndryshme. Nëse ne përmendim pakicat greke, serbe, maqedonase, nevojat dhe sfidat janë të karakterit politik apo kulturor, për shkak të shtresave dhe të nivelit ekonomik të cilët gjenden këto pakica. Nëse ne shkojmë pastaj tek pakicat cilat janë rome dhe egjiptiane në Shqipëri, problematikat anojnë më shumë nga ekonomikja dhe socialja, këtu duke përfshirë dhe edukimin dhe arsimimin, duke përfshirë dhe gjëra që vinë si shkak pasoj për shkak një rrethit vicios dhe të varfër. Një pyetje, mendon se këto shtresa, nëse mund t'i quajmë, këto grupe ose pakica e kanë vetë përjashtuar pak vetën në shoqëri? Pjesërisht po dhe pjesërisht jo. Pra, çfarë do të thoja pjesërisht po? Për shkak se ti je brenda një rrethi vicios, të trashëgueshëm, e ke të vështirë ndonjëherë të dalësh prej asaj. Më lejo të sjell një histori dhe shpesh të temë kanë diskutuar edhe me miqtë e mi. Një histori shumë shkurtër dhe thjesht, ndërkohë që isha herë në Korç, ishte një vajzë e vogël e cila lypte. Edhe pikërisht në mes kësaj bisede, cila tisha me këto shokët e mi, vajza vjen dhe lyp dhe thotë, "Shikon," thotë,
kishoku im nuk duan të ndryshojnë. Dhe, okej, okay, thash, le të bijem dakord që është ashtu siç thua ti. Edhe pyes të vajzën, i thash, çfarë bën? Lyp, tha. Po babi ka lypur. Po gjyshi? Edhe gjyshi ka lypur, tha. Dhe i them këtij djalit, çfarë mund të pretendojmë ne në një rreth vicios dhe trashëguar në tre breza, të cilët nuk mund të japin asnjë lloj trashëgimie tjetër veçse lypjes kësaj vajzës. Dhe ne pretendojmë që sot kjo vajza, në qoftë se ti jep lekun, kjo ta menaxhoj. Edhe nëse ti ofron lekun, ajo përsëri nuk ditë menaxhoj, sepse nuk ditë bëj asgjë tjetër veçse të lypi. Pra, ti një djalë i arsimuar, pra një djalë i shkolluar, që ke një kapacitet të menduarit përtej të gjithë këtyre proceseve dhe ke të vështirë të kuptosh që kjo vajzë nuk do të ndryshojë, është sikur të pyesësh verbin ato sy dhe ai do thotë jo. Edhe në qoftë se ne ja japim të verbit syt, ai nuk di të përdorë sepse s'ka parë ndonjëherë në jetën e vet. Si mendon se mund të promovoj modele pozitive brenda këtyre grupeve? Emisioni i sotshëm është një mënyrë mirë për të promovuar modelet pozitive. Sepse kryesisht media, nëse flasim për media, e cila Shqipëria ka, kryesisht atë që jep një pjesë të fotografisë ku ka vetëm problematika. Unë shpesh në çdo dalje publike që kam bërë apo edhe në për vende të tjera jam përpjekur të shtyj dhe të them që promovimi i modeleve pozitive bën të shohim anën tjetër të kësaj shoqërie. Më lejo të tregoj një shembull shumë të mirë në Durrës. Ne kemi qendrën ditore në Hemia në Durrës, e cila shërben për 20 vitesh tashmë aty. Dhe mbi mënyrën se si ajo punon, i qasje holistike, i qasje 360 gradë të shërbimeve që jep, pra nuk jep vetëm shërbime të llojit, pra edukim edhe kaq, por merret në bazë të gjithë problematikave dhe të gjithë situatës dhe nevoja familjare për t'i nxjerrë rrënjësisht nga situata që ndodhet familja. Sepse ndonjëherë nuk është e mjaftueshme, le të themi, të punohet drejt për drejt vetëm me fëmijët ose me të rinjt, por ka faktorë tjerë të jashtëm të cilët pengojnë për daljen e gjithë rrecit vicios. Dhe këtë e kam jo vetëm për stresat në nevojë të cilët janë rrëmë edhe egjiptianët, por kryesisht varfëria në përgjithësi, dhe ne kemi plot fshatra që ka të varfra, që kanë të vështirë për daljen nga situata në cilën ndodhen. Po, gjithashtu Erion, si ekspert në këtë fushë, çfarë mund të bëhet për të siguruar që të jenë të gjithë të barabartë përveç etnisë dhe origjinës? Se flas për arsimin, në arsim në tregun e punës. Ajo që shpesh unë i kërkoj qeverisë ose roli tim të punës është përfshirja. Përfshirja dhe promovimi i njerëzve të cilët vinë nga shtresat tila dhe nga fenomenet tila, sa më shumë promovohen, sa më shumë të pozicionohen në përvëndet caktuara pune, a ishë më vlerë shtuar është jo vetëm për njerëzit cilët punojnë me ta, por dhe për atë çfarë është pas. Nëse më unë mundaj pak historin time, kur unë kam baruar bachelorin, vështirësinë më të madhe që ka qënë është frika ime më madhe ishë të kthesha pas në qytetë. Sepse në mentalitetin e njerëzve, diku që mbaron të shkollën, ishte që automatikisht duhet gjeje punë. Nëse unë nuk gjeja një punë, atëherë kthehesh në një bumerang u thosh se ç'të duhet shkolla, ja e mbarove shkollën dhe asnjë gjë pastaj. Pra, dëshira ime ishte në një moment që unë diplomohesha dhe mbaroja shkollën, duhet i ktheja diçka pas atyre familjarëve për t'i treguar që kjo vlen. Pra, për t'i dhënë një shije tjetër dhe pse është e nevojshme të edukosh dhe të arsimosh, sepse përjashtimi ndër vite, për shkak të rrethit vicios në cilët ata janë rritur, pra, dalë tek pjesa të cilët edhe mos arsimimi normalisht të bën që mos përfshije shumë brenda në shoqëri, unë shpesh e them që sa më shumë të përfshijen, sa më shumë të pozicionohen, sa më shumë të angazhohen, aq më pozitive është jo vetëm, është ndonjëherë për të thyer totalisht të barrierat. Në shoqërinë tonë ne nuk i njohim mjaftueshëm. Ne njohim vetëm një pjesë. Njohim një pjesë që mund të jetë dhe me stereotipe,
por nuk njohim pjesën tjetër. E sa më shumë njohim, ne thyemite. Në i moment që ne thyemite, atëherë ne shohim një normalitet në shoqëri dhe... Si mendon, çfar hapash janë bërë deri tani në rolin e shtetit ose organizatave të ndryshme për të ndihmuar në integrimin e pakicave kombëtare? Duke qenë se ti je pjesë e një institucioni që mbron këtë çështje. Organizatat edhe shteti janë dy institucione të ndryshme të cilat kanë qasje të ndryshme pune, por dhe dinamik të ndryshëm pune. Por edhe bashkëpunojnë. Sigurisht, në patjetër. Nëse flasim për organizata, dinamika në cilët organizata lëviz është shumë herë më e madhe dhe më shpejt. Ndërkohë që shteti punon në hapa shumë të ngadalt dhe do duhen të paktën 4 deri në 10 vite për të kuptuar impaktin e gjërave që jep. Unë kam pasur fatin për të punuar në të dy institucionet, qoftë organizatat dhe ndërkombëtare, por dhe brenda territorit shqiptar dhe në shtet. Dhe gjë lehtësisht të dallueshme. Zhvillimet kanë ndodhur plot, por jo mjaftueshëm. A ka nevojë për të bërë, gjithmonë do ketë nevojë për të bërë, sepse mbi mënyrën se si zhvillohen shoqërinë, mbi mënyrën se si zhvillohen evolon koha, le ta quajmë, gjithmonë do lindi nevoja. Gjithmonë gjërat do ndryshojnë. Këtu do atë cilë shëmbullin se si Komisioni Europës, një shëmbull shumë i thjeshtë, para 10 viteve, kishtë ndërtuar një strategi cila quaj lufta ndaj racizmit, dhe konteksti i racizmit ishe i drejt për drejt, dhe në i shoqërit në ngusht. Ndërko që sot ata i quajnë anti-gjipsizmi, pra e kalojnë në i nivel tjetër më global. Pse më global? Sepse nëse ne ndodh një luftim i drejt për drejt, mund të filmohet dhe impakti dhe ndikimi i stereotipit dhe paragjukime e shkon shumë shpet dhe për te i kufive. Dhe një loj forme, pavarësisht se ndodh në një vënd, është edhe më te. Pra, këtu shikojmë se si gjërat evolojnë dhe se si gjërat ndryshojnë. Por që, lëvizje, zhvidhime, ka pasur pa funësisht. Unë prapë dua të them që ndikimi që kanë organizatat në herë është dhe më i malë se sa vetë atë që bën shteti. Sepse organizatat bëjnë punë të drejtë për drejtë dhe direkte. Po, më drejtë për drejtë. Ma afër komunitetit dhe në mënyrë më të qëndësishme. Unë përsëri dua ta sjell si model, sepse vetë jam model dhe prodhimi i Nehemias, unë jam rritur në atë qendër. Dhe kur shoh pas, para, nëse do të shohim vetëm para 25 viteve, qyteti Durrësit ka pasur zero antarë të komuniteteve rome dhe egjiptiane, që kishin përfunduar të paktën beçelorin ose gjimnazin, nuk po them beçelorin. Pra, dhe ndryshimi që ka pasur në 25 vite, sot mund gjesh breza dhe njerëz që tashmë janë pozicionuar në përvende shumë të mira pune dhe një lloj forme kthen dhe gjëra mbrapsht për komunitetin aty. Dhe ky është një model shumë pozitiv aktualisht. Ata shërbejnë me rreth 100 fëmijë në mënyrë të përditshme dhe kjo prapë është për të vlerësuar se si puna shkon në mënyrë të drejtë për drejtë të komunitetit. Po. Erion, ne si shoqëri, qoftë edhe si individ i vetëm, çfarë mund të bëjmë për këtë pjesë ose ne si të krishterë? Ka shumë gjëra faktikisht. Nëse unë përmënda Nehemian, unë mund përmënda dhe gjën kryesore që ka ndryshuar jetën time plotësisht, nëse unë nuk do njëja Krishtin, unë nuk do isha sot ky Erion që jam. Do shta mund t'isha një Erion që mbledh kanaqe, mund t'isha një Erion si pjesa tjetër e shoqërisë, nuk e di, por fakti që kam njohur Krishtin dhe fakti që shoqëria e krishterë më së shumti ka ndikuar pozitivisht në jetën time. Ky është njëri aspekt se si shoqëria jon mund të ndikoj shumë në këtë lloj stresash. Po, pa nga pak, diku këtu mund të bëj ndryshim. Nëse flas për shoqëri më të gjerë, unë e përmenda pak më parë, unë do doja që ta njohin pjesën tjetër të romëve, jo vetëm atë çfarë nxjerr media. Ta njohin pjesën tjetër të varfërisë, jo vetëm atë çfarë tregon
mediat drejt një skamje dhe pastaj e bëjnë për keqardhje. Unë do doja që ata të bashkëveprojnë dhe të bashkëjetonin me atë shoqëri të varfër, sepse kjo bën ndryshimin. Riona, mund të na sjellësh ndonjë shembull konkret që të kujtohet për momentin ose një histori suksesi? Personalisht mund të themi që je një histori suksesi të dikujt që është pjesë e pakicës, por që i ka thyrë barrierat, ka arritur sukses. Ka plot emra të cilët unë mund t'i përmend, të cilët janë modele pozitive jo vetëm për mua, si Erion, por edhe për pjesën tjetër të shoqërisë. Ka piktor, ka mjek, ka ushtarak, ka njerëz që punojnë nëpër institucione të ndryshme qeveritare, po ka edhe vajza që janë modele dhe vajza modelesh luftarake, të cilët janë aktiviste zjarta jo vetëm për kauzën Rome, por kryesisht për kauzën mbi gruan. Pra, ka plot modele në shoqërinë tonë, të cilët luftojnë, punojnë për të promovuar edhe më shumë, jo vetëm veten e tyre, por thash për të promovuar sa më shumë modelet mbi shoqërinë shqiptare. Ndërkohë, Eriona, mund të na sjellësh në mënyrë të përmbledhur si ekspert disa nga rekomandimet tua për një shoqëri më të barabartë, më gjithëpërfshirëse. Një ndër rekomandimet që unë shpesh e përmend është përfshirja modeleve pozitive në institucionet vendimtarëse. Ajo tjetër që unë mund të rekomandoja është mekanizma të cilët, jo vetëm institucionet, jo vetëm qeveria, por dhe organizatat, edhe kishat, mund të ndërtojnë dhe pa pasur nevojë le të quajmë për financa, për mënyrën se si mund të promovohen, jo vetëm modelet pozitive, por se si mund promovohet komuniteti në tërsi, dhe vendet ku jetojnë dhe ku janë të përqendruar pakicat kombëtare. Një rekomandim tjetër që unë do doja të ishte fusha arsimimit dhe edukimit, ato janë çelësi për të bërë ndryshimin. Çelësi për të bërë ndryshimin në për shoqëri të tilla. Sepse ashtu siç përmenda historinë e saj vajzës, nëse ajo vajza sot edukohet, ajo ka çfarë i trashëgon brezit tashëm. Dhe mendoj se këto janë çelësit për të bërë ndryshimet në shoqëri. Por gjë më e rëndësishme që unë kudo e shpreh me shumë kënaqësi këtë pjesë. Nëse komunitetet e tilla ne duam të ndryshojmë, nëse komunitetet e tilla ne duam që me të vërtet, sepse fakti që ata jetojnë së bashku me pjesën tjetër të shoqërisë, zhvillimi i atyre ndikon në pozitivitetin e pjesës tjetër të shoqërisë. Ajo që unë doja të thoja është të besuarit në Krishtin është çelësi edhe më i madh, sepse vjen një ndryshim së brendshmi. Pavarësisht faktorëve të jashtëm, njeriu nëse nuk ndryshon së brendshmi, është e vështirë që ai të kalojë këtë fazën dhe këtë rrethin vicor dhe për të shliruar, po themi, nga prangrat e varfërisë. Dhe këto janë ato që unë shpesh them dhe rithem që arsimimi dhe për gjitha besimi në Krishtin mund të bëjë ndryshime të mëdha në këtë shoqëri. Po. Do doja që ta mbyllnim me dy mesazhe inkurajimi. Së pari do të kërkoja Erion një mesazh inkurajimi për ata që duan të mbështesin një pakicë kombëtare, qoftë edhe një individ për të integruar. Çfarë mesazhe motivimi do jepje dikujt që do të përfshihet në këtë pjesë? Si do ta nxisje ti për të bërë diçka? Çfarë do t'i thoje? Unë do përmendja urdhrin e Krishtit, duaj tjetrin për si vetveten. Sepse le të jemi realist, ta duash tjetrin për si vetveten është sfida më e madhe që ne mund të kemi sot, dhe njohja e këtij komuniteti ashtu siç është në të vërtetë, me të mira dhe të këqija të veta, dhe ta duash është gjëja më e mirë që ne mund t'i japim dikujt për të ndryshuar dhe për të dalë nga prangat në të cilët ai është. Dhe kjo është gjëja më pozitive të cilat ne mund t'i japim një komuniteti tillë për të rritur. Dhe është shumë e thjeshtë të them të kontribosh në pikpamje financiare, është shumë e thjeshtë të them të kontribosh nga koha jote, por edhe nëse ne japim këto dy gjëra dhe nuk ndjem dashuri për atë çfarë japim, do jetë diçka fallso dhe shumë sipërfaqësore. Pra do jetë shumë afatshkurtër. Për dal nga rrethi vicios
do të duhet një kohë shumë e gjatë. Dhe për Krishtin, kohë e gjatë është shumë e shkurtër, pra ata mund ta bësh shumë shpejt. Po, në mbyllje të kësaj interviste, Erjon, cili do të ishte një mesazh inkurajimi nëse ti do të takoje një person që i përket një pakicë në Shqipëri. Në rolin tënd si punonjës në një institucion që e mbron, në rolin tënd si qytetar, si prind, si besimtari krishter, si do ta inkurajoje dikë që ndihet shumë poshtë për faktin se i përket një pakicë, nuk është integruar, ndoshta i zhgënjur, nuk është në një punë, nuk pranohet nga shoqëria, ndoshta është duke kaluar periudhën më të vështirë të errët në jetën e tij. Ti si do ta inkurajoje nëse ti jepet mundësia ta takoje vetëm një herë në jetën tënde? Faktikisht, ajo që shpesh unë përpiqem, ndoshta jo duke folur me individ tillë, unë takoj shpesh njerëz tillë për ditë në jetën time. Dhe modeli më pozitiv që unë dua t'i tregoj atyre është vetë Krishti, se si ata ndoshta nuk besojnë, nuk kuptojnë çfarë po thotë ky. Por i them, shiko se si unë kam ndryshuar, shiko se si Arjoni ka ndryshuar, edhe ti mund të ndryshosh. Pra ky është ajo që unë përpiqem shpesh t'ia tregoj atyre, qoftë nga pikpamja vizuale, po qoftë dhe duke folur me ata, duke jetuar me ata, duke ecur me ata. Sepse njerëz tillë nëse nuk e ecën dorë për dorë me ata, nuk kanë për të kuptuar asnjëherë, thjesht kanë për të parë se si diku të jashtëm. Që kryen punën e vet edhe kaq. Pra ti flet hapur për ungjillin. Po pikërisht, pikërisht. I gjova do ungjilli, po shpërtej ungjilli, është tamam dashuria që Krishti tregoi ndaj këtyre njerëzve dhe në kryq. Shkoj për te i kësaj, dhe në momentin e fundit kryqi tha, Zot fali, sepse këta nuk din çfarë bën. Erjon, unë të falenderoj për këtë biset, për mendimet dhe për gjitha ato që ndave sonte, për inkurajimin që na dhe, dhe ishte një intervist, do të vlerësoja shumë interesante dhe shumë të bukur, shumë shpresdhënëse. Shumë falimderit, kënaqësi dhe i herët isha pjesë, unë shpresoj që këtë hapësira edhe më shumë për modele tila, jo vetëm Rome, jo vetëm Egjiptiane, por dhe njerëz që vinë nga shtresa tila, sepse shoqëria ka nevojë të kuptojë dhe të shohi sa më shumë dhe pjesën tjetër të shoqërisë. Të falenderoj, Erjon, faleminderit. Ishim me Erjon Gjaibra, ekspert për çështjen e pakicave në Shqipëri, promovimi modeleve pozitive për pakicat dhe grupet e përjashtuara nga shoqëria është një hap shumë i rëndësishëm për të ndërtuar një shoqëri më të barabartë dhe më gjithëpërfshirëse. Kërkon angazhim për të kuptuar dhe mbështetje, për të pasur mbështetje nga gjithë individët, organizatat edhe sigurisht nga shteti. Ju uroj një fundjavë të këndshme, dëgjohemi në programin e radhës.